Pas këthimit nga faza përgaditore në Turqi, ekipi shkëndis ka vazhduar sot stërvitjet në Tetov për të përgaditur për vazhdimin e kampionatit. Skuadra ka zhvilluar seancën e parë stërvitore tërvitore pas rikëthimit, ndërsa u bashkua me grupin dhe me sëfushorin e rire Shat Ramadani i huazuar nga Dinamo Kiev dheri në fund të sezonit. Ekipi praktikisht ka njësur javën e fundit para andeshjes të djeles kunder Makedonia Gjorqe Petrovit në shkup. Pas një faze të sukses shme përgatitore në Antalia, ekipi Kuqezi ta është të këthyër në Tetov, gati për të njësur sezonin e ri. Gjatë 14 ditëve intenzive në Turqi, futbolistët punuar më shumë për kushtim dhe determinim për të arritur formën më të mirë fizike dhe taktike për sviden kampionale.